për prezencën tuaj, me shumë dëshirë kishu me ju pranu edhe në të pomen, për shkak se ky burri madhe ka meritu me të vërtetit të pome shumë madhështore, po për shkak rrethonave çfarë gjendet sot bota mbar, në respektim të plotë të mosave të IKSHP-s, edhe të vendimeve të bashkisë islame, ne detyrohemi të anulojmë të pomen për Haxhi Halitin. Ju të dashurit e mi, mos e harroni haxhin me bo një dua të madhe tek Allahu Dhul Gjelal, edhe une të njëjtën kohë lutëm Allahut që shpirtin e ti të bashkoj me shpirtin e shahidit, pra djalit ti, cili ka dhonë jetën për lirin e Kosovës, edhe shpirtin e nipit ti, djalit Haxhi Muharremit, e Allahu këta i kënasht e i gëzoft në gjennet. Une si imam i Xhamis Shqipulit që 15 vjetë, me të vërtet është duke me mungu haxhit e mëdhej e prej tyne është edhe Haxhi Haliti, Zoti inshallah mi zavendëson e Allahun xhenet të gjithëve inshallah na takon. Amin. Faleminderit shumë vëmendje. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu dhe mirëpafshim.